Përshëndetje, po takohemi sërish me lajmet e orës 19:00. Emisari i SHBA-s për Ballkanin Gabriel Escobar dhe emisari për dialogun e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak dje gjatë ditës së tretë të vizitës në Kosovë dhanë mesazhe të qarta. Ata potencuan edhe një herë se pavarësia e Kosovës është e pakthyeshme, ndërsa sovraniteti dhe integriteti territorial mbeten të paprekshme. Escobar e Lajçak deklaruan po ashtu se Asociacioni i Komunave Serb duhet të bëhet bazuar në kushtetutën e Kosovës, ndërsa dialogu mbetet e vetë një alternativ për marrëdhëniet me Serbi. Pavarësia e Kosovës është e pakthyeshme, sovraniteti e integriteti territorial mbetën të paprekshëm. Ky është edhe mesazhi i fundit dhe i një trajtshëm që dha në Prishtinë i dërguari i presidentit Joe Biden, Gabriel Escobar. Kjo administrat, bashkë me administratat e mehershme të SHBA-s, mbështet fuqishëm pavarësin, sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Megjithatë, sipas zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit, që është edhe i emëruar i presidentit Biden për Ballkanin, Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe duhet të themelohet pa cenuar sovranitetin e vendit. Ajo çfarë kam thënë, kur kam deklaruar se ka shumë opsione për krijimin e asociacionit, ka qenë se nuk është thënë të jenë modele që dëmtojnë sovranitetin apo funksionalitetin e Kosovës. Ndryshe nga herët tjera, për asociacionin që dikur e kërkon të mengolm, duket se ka ndryshuar qëndrime dhe emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Unë dëgjoj shpesh këtë shprejen se nuk duam një republikë të dytë serbe. Mendoj se kemi bërë të qartë shumë herë se askush nuk e dëshiron një republikë serbe në Kosovë. Ka një parim universal i cili thot se ato që janë dakorduar duhet të zbatohen. Lajçak ka porositur liderët institucional të Kosovës të mos kenë frikë nga kjo. Këshilla ime është që mos u friksoni nga diçka që nuk ekziston dhe askush nuk do t'ju imponoj këtë. Keni vetbesim dhe ju jeni të vetëdijshëm se ju jeni bashkëpronar të këtij procesi. Lajçak nuk e mbylli vizitën në Kosovë pa përmendur edhe çështjen e vizave për kosovarët, çka tha se Kosova e ka merituar një gjë të tillë shumë kohë më parë. Gabriel Escobar e Miroslav Lajçak kanë qëndruar për 3 ditë në Kosovë, ku kanë takuar liderët institucionale partijak, si dhe shoqërinë civile. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, ka inkurajuar sërish të gjitha palet e përfshira në dialogun Kosovë-Serbi të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian të angazhohen në mënyrë konstruktive, fleksibile dhe urgjente që të arrijet përparim në këtë proces. Sipas Hovenier, integriteti dhe sovraniteti territorial i Kosovës nuk janë të diskutueshme. Ai bëri këtë deklarata pas takimeve në Prishtinë me të dërguarin amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe me të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. NATO ka komentuar gjendjen në Kosovë, ku ka thënë se situata tani është shumë më e qetë se dikur. Përmes një postimi në Twitter, Alianca ka shkruar se në Kosovë akoma mund të ndodhin tensione. Kjo është arsye pse forca e Kosovës e udhëhequr nga NATO-ja është ende kyçe për sigurimin e stabilitetit në rajon, thuhet ndër të tjera në postimin e NATO-s. Prokuroria themelore në Prishtinë ka kërkuar nga gjykata themelore në Prishtinë caktimin e masës së paraburgimit prej 30 ditësh për kryetarin e Partisë Social-Demokrate Dardan Molliçaj dhe aktivistin e kësaj partie Adem Mejuani. Ndaj kësaj kërkese ka reaguar PSD. Nol Nushi nga ky subjekt e ka quajtur skandaloze kërkesën e prokurorisë. Dardan Molliçaj pritet që sot të dalë para gjykatës pasi u arrestua të martë nga policia e Kosovës. Bordi i RTK-s dje ka aprovuar unanimisht kriteret për shpalljen e konkursit për plotësimin e pozicionit për drejtor të përgjithshëm të RTK-s. Konkursi për drejtor do të jetë publik dhe i hapur për të gjithë kandidatët që janë të interesuar dhe plotësojnë kriteret, përderisa si proces do të jetë tërësisht i bazuar në meritokraci, si dhe do të jetë i hapur për monitorim. Po ashtu Bordi i RTK-s ka pritur në takim për përfaqësuesit e sindikatës së pavarur të RTK-s, ku është diskutuar lidhur me sfidat, shqetësimet dhe kërkesat e tyre. E Komiteti për menaxhimin e pandemisë do të mblidhet sot për vlerësimin e situatës epidemiologjike dhe analizimin e vendosjes së masave të reja anti-Covid, që nga 22 janari i këtij viti, Qeveria e Kosovës ka shpërsuar masat për parandalimin e pandemisë. Ndërto ishte vendosja orës policore nga ora 22 deri në orën 5 të mëngjesit, ndërsa për hyrje të qytetarëve në Kosovë nevojiten 3 doza të vaksinës anti-Covid apo 2 doza dhe testi PCR negativ.
E kjo mas e fundit në gjalli reagimin e shqiptarve që jetojnë në Shqipëri, Macedoninë e Veriut dhe Lugin të Preshevës. Kjo ishte e tëra edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.